Dhe as nuk kanë marrë vëmendjen e duhur. Është për të ardhur keq që rektori i Universitetit Politeknik të Tiranës, Jorgac Kaçani, në vend që të solidarizohet dhe të mbështesë studentët e universiteteve shtetërore, deklaron se kërkesat tona nuk janë shqetësime e studentëve të Universitetit Politeknik. Gjithashtu, e dënojmë faktin e dalë së fundmi se janë drejtuesit e universiteteve shtetërore që i kanë propozuar rritjen e tarifave studimore Këshillit të Ministrave, në vend që të bënin të kundërtën. Të kërkonin rritjen e financimeve direkte nga buxheti i shtetit për universitetet shtetërore. Po ashtu, dënojmë faktin se Këshilli i Ministrave është tërhequr nga mbështetja financiare për universitetet shtetërore, duke i detyruar këta të fundit që të rrisin tarifat e studimit, dhe e cilësojmë si pyese deklaratën e zëvendës ministrit të arsimit, Arbian Mazniku, që thotë se ulja e tarifave është e padiskutueshme. Në këto kushte, kemi vendosur dhe sot përshpallim publikisht fillimin e nënshkrimit të një peticioni nga të gjithë studentët e universiteteve shtetërore. Peticioni do t'i drejtohet Këshillit të Ministrave dhe organeve kompetente të arsimit të lartë. Dhe theksojmë se është i organizuar nga një grup vullnetarësh dhe jo nga Këshilla studentor. Studentët kërkojnë të anulohet në mënyrë urgjente rritja e tarifave të studimit për të gjitha nivelet e studimit për vitin akademik 2014-2015. Dhe kërkojmë uljen të përshkallëzuar të tarifave të studimit drejt zeros. Të anulohet në mënyrë urgjente pika 18 e vendimit të Këshillit të Ministrave të datës 15 tetor 2014, ku studentëve u kërkohet pagesë e 30% të tarifës që në fillim të vitit shkollor. Për studentët është ekonomikisht e pamundur të sigurojnë shumën e kërkuar brenda një afati kaq të shkurtër dhe pa asnjë lloj paralajmërimi paraprak. Gjithashtu, kjo pikë u kërkon studentëve të paguajnë dy fishin e tarifës për kredit për provimet e mbartura, kur ata nuk kanë arritur ta mbyllin në kohë diplomimin. Kërkojmë rritjen e investimeve në infrastrukturën universitare, ku studentëve të sigurojnë kushte normale të ndriçimit dhe të ngrojes në ambientet mësimdhënëse, biblioteka serioze, laborator shkencor për praktikat mësimore dhe hapësira të lira publike brenda ambienteve universitare, si obore dhe klasat e lira. Kërkojmë njësimin e metodave vlerësuese nga të gjitha universitetet shtetërore në mënyrë që detyrat e kursit, studimet dhe kërkimet shkencore të studentëve të reflektohen në rezultatet përfundimtare të studentëve. Kërkojmë koordinimin e shtetit me universitetin për të garantuar dhe ofruar studentëve praktika mësimore, programe trajnimi dhe ndërmjetësimi me tregun e punës. Kërkojmë të bëhen transparente burimet, kostot dhe shpenzimet financiare të universiteteve dhe të bëhen gjithashtu transparente aktivitetet dhe procedurat e administratës së universiteteve. U bëjmë thirrje të gjithë studentëve të universiteteve shtetërore dhe qytetarë të interesuar që ta nënshkruajnë dhe të dalin vullnetar për mbledhjen e firmave për këtë peticion. Pika e kontaktit për të gjithë të interesuarit është faqja në Facebook e quajtur Për Universitetin. Dhe deklarojmë, nëse kërkesat tona nuk merren parasysh deri në mbledhjen e radhës të Këshillit të Ministrave më datë 5/11/2014, në traditën më të mirë të mosbindjes civile dhe vetëvendosjes në universitete, do t'i përshkallëzojmë qëndrimet tona deri në zaptimet të plota të universiteteve shtetërore. Universiteti është i yni, studentë të universiteteve shtetërore të Shqipërisë.
Thank you.